Të dashur dëgjues të Radio Maris, juftojmë që gjatë 9 ditëve në vijim të na bashkangjiteni në 9 ditëshin në nderë të zemrës së shugurueshme të Jezu Krishtit. Ky 9 ditësh do të të ndihmoj që të përgatitesh për festën e zemrës së Krishtit. Mund të lutesh vetë apo së bashku me të tjerët gjatë 9 ditëve. Për çdo ditë të 9 ditëshit, merë pa kohë që do të kalosh në heshtje, në mënyrë që ta kesh një meditim të shkurtër që është parapar për atë ditë. Lexoje me vëmendje pjesën nga shkrimi shejt, një herë apo më shumë herë. Tema e 9 ditëshit është dashuria e Krishtit për ne. Në reflektim, thellohemi se si këtë dashuri të Krishtit ta mbartim edhe në jetën e përditshme. Nëse disa vete zbatojnë 9 ditëshin së bashku, atëherë soditjet mund të jenë bazë për shkëmbimin e përbashkët të përvojave në bazë të shkrimit shejt. Nën ditëshin kryeje me lutjen e parashikuar dhe në të përfshije cilin do njetë qëllim që ke. Lutja e nën ditëshit. O Zot Jezu, nevojat e njerëzve ta kanë hapur zemrën ndaj çdo njerit prej nesh. Ti kujdesesh për çdo njerin prej nesh, kur jemi të humbur, ndjen bashk me ne në vetminë tonë dhe në angushlon në dhimbjen tonë. Je shumë afër nesh, kur jemi shumë të pafuqishëm. Ti na do më shumë se që ne e duam vetë veten. Fal më shumë se që ne mund t'ja falim vetë vetes dhe na thërret që ta shpallim dashurinë tënde si dimë më së miri. O Zot Jezu, zemra jote është e prekur dhe e plot dëmshuri kur vuajm, kur kemi nevojë për ndihmën tënde dhe kur lutemi për njëri tjetrin. Të lutem, dëgjoje lutjen time gjatë këtij 9 ditëshi dhe më jep atë që po të kërkoj. Këtu në heshtje, thuaj e njetin, qëlimin tëndë. Nëse ajo që po lutem nuk është e mirë për mua dhe për të tjerët, më jep atë që ti mendonë se është më së miri dhe që të mund të përhapim mbretrin tënde të dashuris në botën tonë. Amen. Gjatë këti 9 ditëshi, të sugjerojmë që çdo ditë, ta lexosh tekstin e sugjeruar nga shkrimi shejt, të qëndrosh disa minuta në reflektim mbi mendimet e preferuara, ta lutësh lutjen e ofruar të 9 ditëshit në nderë të zemrës së Krishtit. Yeah.
Dashuria e Jezu Krishtit për ne. Dita e dytë, e ejte. Përfitimi vjen nga dhurimi. Nga Ungjili I Shenjtë sipas Lukës. Kapitulli 6, rreshtat 35 deri 37. Në atë kohë Jezusi tha: Por ju duajeni armiqtë tuaj. Bëni mirë e huazoni pa pritur se do t'ju kthejnë gjë. Kështu do të jetë I madh shpërblimi juaj dhe do të jeni bijtë e të tejet lartit Zot. Sepse ai u ado të mirën edhe mos mirë njohësve e të këqive. Bëhuni edhe ju të mëshirëshëm, si kurse edhe ati juaj është I mëshirëshëm. Mos gjykoni dhe nuk do të gjykoheni. Mos dënoni e nuk do të dënoheni. Falni e do të gjeni falje. Yes, Lord, Lord Jesus. Reflektimi. Ti duash armiqt nuk do të thot të shtirësh si kemi miqt më të mirë. Jezusi kërkon prej meje që t'ja dëshiroj të mirën çdo personi. Në angazhimin ton rreth të mirës së të tjerëve, mund ta provojmë shërimin. Lutja. Jezus,
gjatë kohës kur gjakatarët po i shponin me gozhda duart e tua, klithe. O atë, fali se nuk din që bëjnë. Më ndihmo që të shosa ata që urrejnë dhe ofendojnë, nuk janë të vetdijshëm se sa në të vërtet janë duke e urryer dhe ofenduar vetë vetën. Zemra e shugurueshme e Jezu Krishtit, ki mëshirë për mua. Lutja e nënditëshit. O Zot Jezu, nevojat e njerëzve ta kanë hapur zemrën ndaj çdo njerit prej nesh. Ti kujdesesh për çdo njerin prej nesh kur jemi të humbur, ndjen bashkë me ne në vetminë tonë dhe na ngushëllon në dhimbjen tonë. Je shumë afër nesh kur jemi shumë të pafuqishëm. Ti na do më shumë se që ne e duam vetveten. Fal më shumë se që ne mund t'ja falim vetvetes dhe na thret që ta shpallim dashurinë tënde si dimë më së miri. O Zot Jezu, zemra jote është e prekur dhe plot dëmshuri kur vuajm, kur kemi nevojë për ndihmën tënde dhe kur lutemi për njëri tjetrin. Të lutem, dëgjoje lutjen time gjatë këtij nëntëditshi dhe më jep atë që po të kërkoj. Këtu në heshtje, thuaje njetin, qëllimin tëndë. Nëse ajo që po lutem nuk është e mirë për mua dhe për të tjerët, më jep atë që ti mendon se është më së miri dhe që të mund ta përhapim mbretërinë tënde të dashurisë në botën tonë. Amen.